Çdo gjë është gati për spektaklin më të madh sportiv Garana Fight Night, i cili organizohet nga promotori i njohur Dyli Saliu të shtunën më datë 20 korrik me fillim në orën 19:30 në fshatin Garan të Kërçovës. Në këtë eveniment sportiv do të kemi 6 përballje në boks, ndërsa meçin kryesor të mbrëmjes do ta zhvilloj boksieri me preardhje nga Garana Mersim Zeqiri. Me qrasta i para bashkëvendasve të ti do të luftoj për dy titu internacional UBO dhe UBF. Zeqiri pas vetëm një viti në boksin profesionist tani ka fituar të drejtën të luftoj për këta dy tituj, ndërsa kundërshtari i ti do të vi nga Venezuela e Amerikës Latine dhe është Gregorio, e në rast të fitores do t'i hapen dyrë që në të ardhmen të luftoj edhe në evente më të mëdha botrore. Vetë Zeqiri fori për televizionin Uskana më shumë rreth kësaj ngjarje madhore sportive, i cili tha se ky organizim i këtyre përmasave vjen për herë të parë në vendin tonë. Emocionet janë shumë tilla, emocionet para fshatarëve, para Kërçovës, para popullit shqiptar, me menua jo, po me punë bëhet gjithçka. Ne këna punu një vjetë për qëti vend, dhe me thonë një vjetë tilë këna punu, panal, dhe dhe me thonë me kretë bashkëshatartë, me Kërçovën, me mërgjimtartë, me tanë, dhe me thonë, si shponzër, shponzër general që i kena dhe me Faili Bishi, restorant Garm, është, dhe me thonë, edhe fshatari jur, me Avdyl Saliun, me trenirin Enver Saliun, e me tanë tjere me stafin që i kena punu, dhe me thonë, e shofim 20 të korrik, ditën e shtunë, dhe më thonë, punën që a kena bo, dhe i të tash, e shofim të anem 20. Edhe besoj edhe shpresoj që tjena të lumëtur, që a po shofim edhe kjo sigurisht, jo se e themë one, po kam e shku një sëri, se nuk i ka bo për parë kush. Apeli imi shkurt, njëherë shkurt, të themë, e falemderojmë Zotit që kam shnetin e jam mirë, për mua është mbështetje madhe moralisht, jo financiare, moralisht për mua, për vetveten. Krejt shqiptarët, kërçovarët, çka janë këtu, çka jetojnë këtu jashtë në Kërçovë, jashtë Kërçovës, pa marr parasysh, edhe këtë shqiptar të anand, me përkrani një sportist të tillë, jo veç mua, po edhe krejt shqiptarët tjerë sportista që janë aty që kanë bo luftën, ja vlen, me përkra, për me arritë qëllimin që me majtë eventet të tila edhe të ardhshme. Po Zeqirit në këtë mbrëmje do të paraqiten edhe boksier të tjerë shqiptar të njohur si Aleksandër Kalashi, Viktor Cakiqi, John Gini e të tjerë.